Kurani famullart, betejës së Bedrit i kushton një rëndësi të veçantë, saqë gjatë periudhës së ndodhjes së betejës së Bedrit do të revelohet, do të shpallet edhe një sure që flet në detaje për betejën e Bedrit, siç është surja Enfal. Perceptimi i luftrës deri në atë kohë ndryshohet krejtësisht. Me shpalljen e surës Enfal vendohen rregulla dhe parimet të reja përsa i përket luftrave dhe betejave apo përleshjeve luftarake. Çështjet historike duhet të na shërbejnë që për ndërtimin e të ardhmes, duke përdorur strategjitë dhe mësimet e mira dhe bukura për të ndërtuar të ardhmen tonë.